Gjykata kushtetuese ka shtyrë vendimin për masën e përkohshme për ligjin e pagave deri më 30 qershor. Në lidhje me këtë vendim të kushtetueses, Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës sot ju ka dërguar medjave një reagim. Për reagimin e tyre, ne do të mund të flasim tash drejt për drejt me kryetarin e Sbashkut, zotrin Rrahman Jashari. Zoti Jashari, faleminderit që je drejt për drejt tashmë me ne dhe do të mund të flasim për reagimin tuaj. Por para kësaj, apo I zbatoni masat për qëndrim në shtëpi dhe distancë me njerëzit e tjerë? Po përmendohemi dhe ajo që më të them, duke gjetur në një situatë të tillë, ne po aktivizojmë rrjetet e mundshme, lidhjet e mundshme dhe po komunikojmë nga larg me shtafin, po komunikojmë me kryetarët e niveleve komunale të arsimit para universitetit po dhe të universiteteve dhe kemi filluar takimet edhe me kryetarët e niveleve komunale dhe me kryetarët e shoqatave sindikale, gjithë një përpjekje që e tinë të zgjasmojmë, që të ngrisim elanin e punës në mënyrë që ata dhe nga larg të kontribuojnë dhe po vërejmë nga takimet me ta që ata janë duke punuar dhe duke angazhuar, pasi po përcjellin edhe oret mësimore në televizion, pastaj po komunikojnë me rrjetet të ndryshme, qoftë me Viber, qoftë me metoda tjera, me nxënësit edhe prindrit, në mënyrë që ta të shënojnë arritje sa më të mëdha në këtë situatë gojgjate vështirë. Pra, po bëjmë atë që mundemi dhe sot kemi pas një takim edhe me psikologët e shkollave nga larg dhe I kemi lutur ata që t'jenë në dispozicion të prindërve dhe nxënësve në mënyrë që t'ju gjinden nga afër dhe t'ju japin këshilla konform situatës aktuale që jemi. Natyrisht. Zotri Jashari, do të më intereson të na elaboroje pak reagimin tuaj që e nisët sot për media në raport me vendimin e gjykatës kushtetuese për ligjin e pagave. Që të jem korrekt me opinionin dhe me qytetarët e Kosovës dhe me mediat, ne para 3 ditësh kishim marrë një informacion nga kushtetuesia dhe në këtë informacion përmes postës elektronike na ishte thënë se ata kanë marrë qindra e qindra në shkrime dhe ankesa të cilat ne përmes avokatit të popullit ja kishim drejtuar kushtetueses me kërkesën e vetme që ajo ta heqë pezullimin që e kishte pezullimin e parë nga janarin e mars. Mirë po ata na kishin thënë se do të analizojnë këtë kërkesë tonën dhe të sindikatës e shëndetësisë, policisë, pastaj dogana dhe zjarfikësve. Mirë po ndodhi ajo që nuk e kemi pritur të thonë vërtetën, ne morëm lajmin në pas ditën nga mediat, se kushtetuesia ka marrë një vendim tjetër që neve na ka zgjënjur edhe më shumë që ta vazhdoj këtë pezullimin deri në fund të qershorit dhe po them kjo është një zgjënjim aq më tepër në këtë situatë, aq më tepër kur njerëzit edhe janë të stresuar për situatën, janë të në shtëpitë e tyre, por po angazhohen atë sa munden e dinë që të jenë pranë nxënësve në mënyrë që të realizojmë njësitë mësimore një nga një, dhe ky veprim është I papritur dhe ne normalisht që kemi shprehur zgjenimin tonë, dhe po them jemi në bashkëpunim edhe me sindikata tjera në mënyrë që t'i koordinojmë angazhimet. Ajo që mund të them në emër Sbashkut dhe kolegëve të mi është se në situatën që jemi ne të vazhdojmë për kushtimin që të jemi pranë prindërve dhe nxënësve dhe të vazhdojmë me kushtet që na janë mundësuar të realizojmë sa më shumë nga njësitë mësimore dhe të kontribuojmë dhe të jemi në kryet të detyrës dhe misionit tonë për edukim dhe arsim, por po them është gënjim dhe po them bashkë kushtetuesia ka vepruar e ndikuar pak edhe nga situata aktuale në të cilën gjendet Kosova dhe bota në luftë kundër një virusi tepër të rrezikshëm, por po them nuk është dashur të veproj kështu, nga se ligji I pagave për të ka pas angazhime 2 vjet, pastaj pritje nga dhjetori e këndej, opinioni e dinë dhe media ju e nderuar e dinë se ne kishim bërë dhe greva për të ndryshuar koeficientet, kishim pritur në dhjetor finalizimin dhe funksionimin e këtij ligji dhe ja po ndodh tash që ai të shtyhet një herë 3 muaj, pastaj edhe 3 muaj deri në qershor dhe kjo nuk është mirë, këtë nuk e kanë merituar shërbyesit civil, as ata profesional nuk e kemi merituar as ne punëtorët e arsimit. Pra kushtetuesia sipas nesh nuk ka vepruar drejt, sepse ligji nuk mund të jetë që I ka 1000 faqe tekst apo me mira e mira në te
ka mundur për 3 muaj, ta vlerësoj, ka mundur për 3 muaj edhe të jap verdiktin meritor e jo të shkoj pas përzullimit në përzullimin tjetër. Tani cila ishte pritshmëria juaj, ju na e that, por shikuar nga prizmi, mund ta shikoni nga prizmi I zyrtarëve që kanë marrë këtë vendim gjykatësve në gjykatën kushtetuese për shtyrje të masës përkohshme për ligjin e pagave. Mund të jenë ndikuar nga situata e vërtetën neve që po mbizotrojnë për shkak të pandemisë. Po ne të vërtetën që themi ne, unë ju thash morëm një shkresë zyrtare elektronike nga shtafi I kushtetuesës dhe neve na ishte thënë se ata po vlerësojnë me kujdes ankesat tona dhe kjo nuk ndodhi, ne po them kemi pritur që Sbashkut në fund të marsit, ashtu si që ishte thënë fillimisht, të ndërpritet faza e përzullimit dhe kushtetuesja ta japë verdiktin meritor, ne jemi të sigurt që ligji I pagave pasi që kaluar edhe në gjitha komisionet, ka kaluar edhe te parlamenti I kaluar Republikës Kosovës, ne kemi pritur implementimin e tij, por tash ja që ndodhi kjo zhagitje, kjo zhvarritje e serishme deri në fund qershorit dhe po them mbase kushtetuesja ka qenë ndikuar nga qytetata dhe nga momenti kur qeveria në shkurje po ndon para për sektor të caktuar për të cilat ne nuk jemi kundër, po them antibardhë, polisë dhe të tjerët meritojnë një mbështetje të shtetit ton nga rezervat që I ka shteti buxhetore, por po them po të ishte funksionalizuar ligji, ky do të ishte një lajm I gëzuar edhe për antibardhët, tër sektorin shëndetësor që po bëjnë një luftë pa kompromis kundër këtij virusi të kesh, por do të ishte një shenjë respekti dhe një gëzim edhe për policët tonë, edhe për zjarfiksit, edhe për doganën, po pse jo edhe për mësimdhënësit që si thash nuk janë duke ndenjur dorëkryq, por janë duke dhënë gjithë mundësitë veta që përmes rrjeteve të caktuara të komunikojnë me nxënës, t'ua shpjegojnë ato detyra, t'ua marrin detyrat, t'i korrigjojnë dhe të jenë në komunikim me ta dhe me prindrit, dhe këtë e dinë edhe prindrit dhe besoj që janë duke mendëzuar në këtë moment dhe po them pavarësisht gjykatës, unë po flas, kam guximin të flas në emër të punëtorëve të arsimit, ne do të vazhdojmë punën me përkushtimin gjithsa nuk përfundon ky virus I keq e pastaj ne do të komunikojmë prapë me antarësin dhe Sbashku bashkë me sindikata tjera do të veprojmë ashtu siç thot zëri I antarësisë sonë. Pra, ndonë se ju pak më parë, thatë që do të bisedoni me sindikata tjera dhe me vetë organizatën tuaj, personet brenda Sbashkut, që të shini veprimet e mëtejme. Ndërko, më herët keni paralajmruar edhe grevat e mundshme që do të mund të realizoheshin. Po t'ju thënë vërtetën, situata që jemi tani nuk do t'ishte fare njerëzore për të menduar për veprimet e tila, nga se mësimdhënësit të Kosovës, opinioni e din, Kosova e din edhe në vitet më të vështira, nuk ju ndonë procesit arsimor. Po veç e din që jeni ndarë procesit arsimor për shkak të greves me javë të tëre, e kini lëndëzënësit pa shkollë? Po e vërtetit, po pasi që me dialog nuk bëhej do të arrinim diçka dhe ne do të ruam me grevë dhe pikrisht po thamë institucionet e Kosovës duhet ta mos ta harrojnë janarin e vitit të kaluar kur greva ishte të javore dhe ne nuk e bëm me dëshirë, por nuk ishim zgjedhje tjetër nga se dialogu nuk bën të punë dhe me atë greve dhe me dialogun pastaj arritëm do si do t'i përmirësojmë koeficientet, në dhjetor kolege tanë kanë pritur pagat me ligjëri, nuk ndodhi, erdhi pezullimi I parë, ne e arritëm të ullim tensionet duke mbledhur në shkrime, por ja që ndodhi edhe të zhullimi I dy deri në qërësor, dhe po them kjo nuk është punë e mirë, nuk është veprim I drejt dhe I mirë I kushtetuesës, por Sbashku asnjë sindikat jetë në taj kushtetuesës nuk mund të organizoj greva, po presim të kalojmë këtë krizë, po presim të fitojmë për teje ne dhe e tërë vota kundër këti virusi, e pasaj në komunikim me qeverinë, do të mundohemi të bëjmë zgjidhje të tjera për të cila do të vendosë, po them, zëri I punëtorëve të arsimin në Kosovë dhe të punësuarit tjerë në sektore tjerë në të cilët ne bashkëpunojmë vazhdimisht. Zotri Rrahmani, faleminderit shumë, zotri Jashari, faleminderit shumë për këtë lidhje drejt për drejt dhe për informacionet që ndatë me ne, natyrisht edhe qasjen tuaj ndaj këti vendimi të gjykatës kushtetuese. Faleminderit juve dhe me lejen tuaj, po them edhe njëherë shprehim respektin e lartë edhe për mediat,
të cilët krahas mantilbardhëve, policëve, mësimdhënësve janë edhe ata heroj, nga se po na informojnë për çdo në mënyrën më korrekte, dhe unë ju përgëzoj në emër të Sbashkut dhe ju faleminderit edhe për këtë thirrje që më bët. Kënaqësi për ne, faleminderit. Miqdashur, biseduam me Rrahman Jasharin, kryetari i sindikatës bashkuar të arsimit shkencës dhe të kulturës që reagoi pra në emër të kësaj sindikate për vendimin e gjykatës kushtetuese që të shtyhet masa përkohshme për ligjin e pagave deri më 30 qershor, çfarë i kundërshtoi, ta që do të ketë veprime të Sbashkut, por që do të bëhen pasi të të ikalohet kjo situatë me pandemin globale COVID-19, dhe të njëjtën kohë i përgëzoi edhe mësimdhënësit për punën që po bëjnë në mësimin online.